Muslim. I am Musliman Satom, që ne lexojmë Kur'an për të gjithë të pranishëm. Ashurja, si ushqim dhe si ëmbëlsirë, nuk ka të bëjë me Islamin si fe, që do të thotë nuk është ndër adhurimet e Islamit, ndër mënyrat e përkushtimit ndaj Zotit, diçka që flet për ashurën. Pra, me ato që ne njohim si gjell, që bëhet me grur, me 27, me pak kanel dhe me disa karafila të brenda. Kjo nuk është fare, s'ka të bëjë në fejë, s'ka të bëjë në besimin, s'ka të bëjë në Islamin, dhe se Islamin nuk ka lidhur ditën e Ashuras me gjellën ose me ëmbëlsirën e Ashurës. Që gjitha njërës që e festojnë ditën e Ashuras duke bërë Ashure, normalisht nuk kanë fare të bëjnë me atë që thotë feja dhe argumentet e fesë. Dita e Ashura, pra dita e 10 e muajit Muharrem, është një ditë e madhe dhe një ditë e begatë, një ditë ku Zoti Gjallëzuar shpëtoi vetëm Musajin alayhissalatu wassalam dhe besimtarët që ishin me të nga tirania e zullumqarit më të çuditshëm që ka pasur historia e njerëzimit ose ndër më të çuditshëm se historia e ka shumë fjalën shtrisë të Paris së pallatit të faraonit. Allahu Gjallëzuar shpëtoi Musajin alayhissalatu wassalam dhe besimtarët që shpëtoi Musajin deri po në moment sasë i gëzoheshin Allah për këtë mirësi. Mirëpo dita Ashura, si ditë, është vlerësuar nga Zoti edhe më herët. Është prej fesë i Ibrahimit alayhissalatu wassalam. Madhurimi, vlerësimi i ditës së Ashuras. Për këtë arsye do të thotohet në ditën e saktë se sot në prezantarë Aisha radhiyallahu ta'ala anha se kurëshitët e agjëronin ditën e Ashuras. Kurëshitët nuk ishin në lidhje me hebrejt. As në Musajnë, as në Firavën. Atër shme që kur e shqitët, fisi me i madhë, arë i mekës, respektonë dhe personin ditë në Ashuras, për në nëndesimtarë dhe thotë e agjeronë, jo thjeshtë e personin si ditë po agjeronë. Thotë dhe jadirës ose për parës të bëhe me i amërë, për parës të bëhe profet, e ka agjeruar ditë në Ashuras, për parës të bëhe me i amërë, dhe nësë ju bëhe me i amërë. Dhejnë i sa, erdhën me dine, një vit me dine gjithashtu, kanë bashkuar me agjerimin e Ashuras. E kur erdhën me dine, u çuditën muslimanë që kishin ardhur nga Mekja, që agjeronin Ashuran, dhe thanë si ka mundësi që agjerohet këtu Ashuraja, ndërkohë që Ashuraja është pretendent i Ibrahimit. Si dhe kanë të prejtë, dhe i pyetën, thanë kjo është dita që Zoti ka shpëtuar Musajin, tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ne meritojmë që të jemi më të gëzuar dhe më të lumtur për të qenë pasuesit e vërtet të Musajit sa këta njerëz. Kështu që ne do të vazhdojmë traditën e agjërimit të Ashuras. Vetëm pse ne do të bëjmë ndryshim në adhurimin e Ashuras, në agjërimin e Ashuras, do të agjërojmë edhe një ditë më herët. Do të agjërojmë edhe një ditë më herët. Trashë të sunetit është që të agjërohet dita e 9 dhe dita e 10. E nëse muslimani nuk agjëron dot ditën e 9 dhe ka ditën e 10, atëherë është mirë dhe sunetit ashtu ta shoqërojmë me ditën e 11 në mënyrë që mos përgjasojmë me hebrejt, të cilët e madhërojnë këtë ditë siç e madhërojnë për muslimanët, sepse koncepti i perceptimit feve të tjera në Islam ka kaluar dy faza, ose i pozicionimit ndaj feve të tjera në Islam ka kaluar dy faza. Faza e parë, në fillimet e Islamit, mundoheshin muslimanët me çdo kusht të përgjasonin me hebrejt ose me krishterët. Në fillimet e Islamit, në fillimet fare. Në momentin që Islami u shfaq në Medinë dhe mori ngjyrën tjetër, ishte shtet, kishte ligje, funksiononte Islami ashtu siç faktikisht e zbriti Zoti për funksionuar, normalisht normat e paraqitjes ndaj feve të tjera ose perceptimit ndaj feve të tjera ose përballjes me fe të tjera në Islam ndryshoi krejtësisht. Pejgamberi sa është munduar në Medinë që sa herë që kishte në një gjë që ishte çështë përngjasimi,
të ndryshonte ose të mos ngjasonte me hebrejt dhe të krishterët. Madje e ka bërë përgjasimin me hebrejt dhe të krishterët si një gabim në të cilin mund të bjerë muslimani. Për të arsye të muslimanët kanë parim, prej parimeve të fejtë të mos përgjasojnë në fejnë të tyre, në adhurimet të tyre me hebrejt dhe të krishterët, përveç se atyre rasteve që në fejnë tonë ka argument qartë që duhet bërë. Ose për ndryshe, origjina është që mos ketë përgjasim mes muslimanëve dhe tyre. Që që është një ditë e madhe dhe një ditë e begatë, dhe Allah të falenderohet në këtë ditë duke agjëruar. Kështu na ka mësuar pejgamberi sa ose, kështu na ka mësuar sahabët, kështu na ka mësuar ehlibejti, do të thonë familja e pejgamberi sa ose. Dhe kështu është transmetuar. Gatimi i ëmbërsirës së hashures është diçka që nuk ka origjinë dhe bazën e vetë, është një sajes, është një rrezi, është një bidat. Ata dhe ta hanë dhe të bëjë qatë dhe, mirë po mos thonë që kjo është fe prej Zotë. Ne nuk dojmë njerëzit do se qëfar hanë dhe qëfar pinë. Ata mund pinë dhe gjëra tjera dhe mund hanë dhe gjëra tjera. Mirë po që të problemi është, atëherë kur e bëjmë këtë që e ose të latin, ose të mërësirë, kur e bëjmë fe dhe besit. Në këtë rast, atyre ju duhet përbalën dhe një pyetje shumë formë. Dhe kjo pyetje nuk drejtohet nga unë, po drejtohet nga Zoti i gjithësisë. Thot Zoti në Kur'an, "Qul hadha burhanukum in kuntum sadiqin." Na sillni argument nëse jeni të sinqertë. E ata argument si po shkrim ti çaj 7 qiell, e ti çaj 7 tokë, nuk ka përgjithë argument, se nuk ka argument. Në ditën e Ashuras, ka ndodhur një gjallë tjetër, në historinë e islamit që është vrarë njëti i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, Husejni radhiallahu ta'ala anhu, Zotë që fitë ashtu e ti. Dhe normalisht nuk ka musliman, asë musliman në misë në faqen e tokës, që mos t'i pikuar nga ajo që ka ndodhur në Karbela, nga vrasja e Husejnit, njëti të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, të rëndafit të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Që që është një ditë që më të vërtet i kujton muslimanët me tradhtim e dorës hebrejne, e cila në një kohë prej kohëve u paraqit në paraqitje në islamin, në paraqitje në muslimanëve, ishte pikërisht këta fillim që sot vrasin muslimanët në Siri, ata që po vrasin sot muslimanët sunnit në Irak, ata që po vrasin muslimanët sunnit në Iran, ata që tradhtojnë muslimanët sunnit në Iran, përqindja në Iran sunnit shiit ka qenë 65% me 35%. Sot përqindja e bashkuar 30 me 7 vjetë, si pasoj e masakrimi, vrasjes, helmimit dhe ngjyrimeve holokaustike që bën shteti të rafidhi, Safavi i Iranit mbi popullin sunni të Iranit. Dy kryeqytete në botë nuk kanë xhami sunnite, Athina, madje Athina ka shumë zot na fal po kështu xhami me minare që janë. Po Athina që nuk ka xhami me minare sunnite, sepse Athina ka shumë xhami sunnite, kështu Musalla në fjallë që falë në muslimon të falë në gjumat, nështë e vetë një kryqytet në botë që nuk ka gjami sunnite, është kryqyteti i Taharani. Është kryqyteti i Iranit që është Taharani. Këta e këta njërës cilët i thamë Husejnit, pra jo këta, po etër të tyre të tërqyshit ose temeluesit e shkollës të tyre, janë ata të cilët i quen një peticion Husejnit të rëtë Allah të alëngu dhe i thamë leja se ne jemi kaqë firmetarë, fatur se cilë panorën të kufës, që do të majnë në besën tonë, dhe ti do t'jesh u besën. Dhe kur shkon Husejnit të rëtë Allah të alëngu, atje ku ishte premtuar, dhe i sa arriti në vendin në qojtë të këtë veda, asë njëri për e atyre që i këshin dhe në besën dhe këshin në shkura peticionin në ndorin. Vetëm
se disa njerëz shumë pak, pa mund të qenë sa kishat e dorës njerëz. Normalisht, në ato ishte të kalifati e në uri që funksionante, dhe normalisht, të vidi kush me morë pushtetin nga një vilajet që do të kishte pritje jëtë mirë, s'ka në mërë njëri me të adërëzu pushtetin me kënajsi dhe me qenë, për këta është njërë dhe valimu e ati vendi, i për nësia, ngritë u shtëri dhe e sërmoj, do vjedon ati dy alternativa, ose të rëzohë të qënë në Damask, ose për ndryshe, s'ka tolerim. Hosejnë në nëndonarë në zjodhe alternativë në parë, që shpondë në Damask, po zjodhe alternativë në dyrë, duke me nduar se nga moment të moment do t'i vim të ndima. Dhe këtë më do dhe asë njërë, për këta është të jepoqinit dhe faktisijet i shumë e madhe, sot në prekranit botërore, mediat botërore, në shumë kërë qytetit përëndimore, shijat, dalin, duke do t'i do vetët të tyre me thika, duke do t'i do vetët të tyre me kamzit, duke do t'i do vetët të tyre me goshta, dhe këta e bëjmë si një formë e rimalkimi mbi vetët e tyre pëse nuk dohën në mbrojtë të Husejni radiallahu ta'ala anhu. Mi mos e përna kështë që ne do të thojshim Zotë të thotë Kur'an, asë kush më të mbarë në tatën e tjetër. Nëse të parën tuaj, të rathëtuan dhe të utrekuan hipokrit dhe i gjatë për pejgamberit a.s. duke në të parën dhe duke të rathëtuar, ju nuk keni se të vuani në katët e gjinatë të tyre. Mirë po besimi i tyre është ka për gjasim shumë me besimin hebre dhe me besimin e krishterë. Nuk është momente për të ndalë. Dhe prej përgjasimit të besimit të tyre në besimin e krishterë është besimi i tyre se mëkatit të zhvohet. Që gjithë ta besojnë se mëkatit parve të tyre është një mëkat të zhvohet edhe të këta, për këta është këta to bëjnë veprimet tjela që po më thoshtë njëri për vlezër dhe vlezër në tje, është për një pomenë, thoshtë në Athinë, në Athinë, në kryeqytetin e Athinës. Kanë ardhur këto shqia, rafitit, dhe kanë bërë këtë konceptin e goditjes me thika dhe me shpata. Të ruajtur nga policia e Grekët, por të ruajtur nga policia Grekët. Të ja kuptot një fjallë se shfar imazhi duan këta njërës të japë në islamit në bo, të ja kuptot se si e koncepton populli Grekë dhe si e koncepton një Grekët të islamit, ata kam një urejti të hershme, të ka hershme për tushve, dhe për Alois Osmanë. Dhe njërës e të ndoshta duke u prek dhe duke pas kontakt me muslimanë, shumë migrante nga Palestina, në Greqi, shumë migrante nga Libia, shumë migrante nga vendet arabe, dhe janë prek shumë mirë nga Egjipti, nga Siria, janë prek shumë mirë, nuk ka pas probleme asë njerë, dhe në drejtën, nuk kanë qenë problemet e emigrantët, botës arabe, islamë, në Greqi, si që janë problemet, si që kanë qenë problemet e emigrantët shqiptarë. Dhe një përshkaqen që ka pas problem me emigrantët shqiptarë, në Greqi ka qenë se bojshin vendet në dyre në katolikës sa papa. Pra dojnë nga shqiqarës si njërës cilë janë gafshën të shesin gjithë shka për jirë të lejtë. Dhe në tërpon njërë një rëdhezë në muslimon, thonë një muslimat që të regojë muslimat qyshën fillim të shkote. Dhe jë përmajnë të festi, ishte më ndërëm dhe i respektu se sa dikush që emërin ishte të tërsojnë, ishte shfaqë si Jorgo, ishte shfaqë si Dhimitër, ishte shfaqë si Jani, apo dikush tjetër. Pse? Sepse aje që ka me, thotë, ky njeri është i gatshëm për lek të tradhtojë Zotin dhe fenë ti. Ku ka siguri këta njerëz? Ky ka qenë sebebi kryesor. E rëndësishme. Ata kanë pas një loj kontakti në muslimanët, prej kohësh, dhe shumë koncepte kanë qenë drejt regullimit mbi imazhin e islamit dhe të muslimanëve. Ndërkohë që vitë të njërës, në afni, bënë rritët të tila i dujtarënje, se s'kanë një në islamit, dhe në rëmën nga i popu qëfar goditje mërë dhe qëfar sulmi i bohat islamit në zemë, në Greqi, në sjellët ti.
Pra arsyeshme e kemi thënë më herë, këta njerëz nuk është se qëllimi i tyre është të shërbejnë. Pra hapjes e Islamit vërtet, jo, qëllimi i tyre është të shërbejnë për hapjes së fesë të tyre, që është një fe krejtë ndryshe nga feja islame. Kush është pozicionimi e Ehlus Sunnetit ndaj ngjarjes së Karbelas? Pozicionimi i Ehlus Sunnetit është i qartë. Nuk është pozicionimi që unë bëj sot. Pozicionimi i Ehlus Sunnetit që është nga koha kur ka ndodhur ngjarja deri më sot është se kjo është ngjarje e padrejtë. Shkaktari i së cilës u bën ata cilët e traktuan Husejnin radiallahu ta'ala anhu, dhe Husejni radiallahu ta'ala anhu është vrarë si shehid, pa drejtësisht nga dora e njerëzorit, nga dora e tradhtarëve, sepse nuk ka musliman që mund të vejë dorë mbi nimin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe të derdhë në tokë gjatë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Nuk ka ndryshim, sa e dora ka qenë dorë tradhtare, a e dora ka qenë dorë njerëzore. Dhe ne muslimanët e Sunetit besojmë se dashuria për Ahlebejtin është parimi në fenë tonë. Ne muslimanët e Sunetit besojmë se Muawija radhiyallahu ta'ala anhu ka qenë panjohur për ngjarjen dhe nuk ka urdhëruar për një gjë të tillë. Dhe kur e ka marrë është një gjë të tillë ka qarë. Dhe e ka marrë familjen e Husejnit radhiyallahu ta'ala anhu, i ka futur në pallat, në pallatin e dinastisë Omejtë dhe ka jetuar aty të nderuar dhe respektuar. Aty janë rritur pastaj fëmijët e anëtarëve njerëzit, kështu ka vazhduar jeta me ata të cilët shpëtuan nga masakra e Karbelas, një masakër që ishte një masakër zullumi e përgatitur nga bijtë e hebrejve, Zoti u dhënë atë që e meriton. E duke qenë se Ashuraja tek ne muslimanët korrespondon mes tyre dy ngjarjeve të mëdha. Ngjarja e madhe e parë është se Zoti nderoi Musa në popullin e tij. Po ngjarja tjetër është tragjedia e vrasjes së birit të nipit të Jahve sallallahu alajhi wasallam. Muslimanët normalisht këtë ditë e madhërojnë dhe e besojnë dhe vetëm kaq. As nuk e konsiderojnë fest që të bëjnë bashkëpunë e të shpëndajnë karavanet e bëjnë dhurata, pa asë nuk të konsiderojnë ditëzia dhe malkimi për vetën, si që konsiderojnë të tjerë, dhe kjo është natyra e Islamit. Gjithmonë ka qenë mesët mes ekstremet. Mes ekstremet atyre që e valorojnë të ditë, si një ditë që u vra nimi i pejgamberit ose fatkeqësisht ka pasë gjatë historisë Islamit, njërës që janë nëzunë në këtë ditë. Dhe Ashuraja që hajë sot, a origina e saj vjetë nga të kundërtët e rafidhive. Rafidhit e këthyrë të ditë në ditësia dhe valkimi. Dhe kjo ishte feja e tyre. Ka pas grupe për muslimanëve cilët, pse këto e kundërtojnë ditësia dhe valkimi, këto e kundërtojnë fetë. Me da e qetë, më prej natë aty në jo kuna, se mush është vrave të ditë. Dhe prej natë atyre të natushit, Ashuraja të mos përndajshin njerëzit. Ka disa komente dhe transmetime që thuhet se Ashura ka gatuar i pari Numan e Selam. Macedonia nga Armenia nuk i kishte mbetur shumë ushqim dhe i lodhi të gjithë dritat, të gjithë farrat, të gjithë çfarë kishte mbet aty dhe gatuhet i Ashura. Edhe kjo është një prall shumë e bukur për t'u thënë fëmijëve, po jo për ta besuar se vërtet. A një prallë në bukur, në më nga në islam, në bëhë ashurë, në vajtë në qitë, më të kazonë në motë, po në se shtetë po e gjithë në më nga në islam. Ergësishme, pra kjo është prallë, që është shumë në bukur për qenë e mërtejë, po, fatkecisht, nuk është e mërtejë, po është një shpifje që në mërtë islam. Këta që e festën, festën në ashurës, a janë muslimanëve, ne e kemi thënë dhe përsërisim se ne nuk e bëjmë qafira njerëzit, popullin nuk e bëjmë qafira. Ata cilët mohojnë Kur'anin, thonë se Kur'ani nuk është kryqë, është nduar dhe muslimanë. Ata cilët thonë se shpallja duhet shkojnë të Kabiu, po Kaboj, Gjibrili shkojnë të Muhamedit. Ata cilët thonë se ne ndim të qetën, ose ata ndim të qetën, ata që bëjmë haramin Allah, e tjerë tjerë, ata e qafira. Dhe ata që ndim një gjithë tjilë se qarë. Mirë po popullit dhe masat nuk e bëjnë dhëtë qafjera.
shumë pra të mërgjera që ato pamu nuk qëndrojnë dhe nuk janë të vërtetë. Vetëm një korrigjim në lidhje me atë që thashë, sepse më shpëtoi se situatë, dhe në lidhje me në thashë Muawija nuk dinte gjë, e është e vërtetë që Muawija nuk dinte gjë, sepse Muawija atë kohë ishte i vdekur, pra kishte ndryer Muawija, pushtetin e kishte në Damask e kishte Jezidi, viri i Muawijës. Po e vërteta është se Jezidi nuk ka urdhëruar për vrasjen e Muawijës. Pa, cilë është besimi musliman me bi Jezidin? Musliman për me Jezidin ka qenë një zonë qarë dhe patrejë. E ka qenë kallë e për zonë qarë dhe patrejë. Dhe nuk që përë për të, si qafir, asë nuk që përë për të sërë që ka qenë prej njërës të të mirë, se shtonë për babën e ti që ka qenë njëri për shopër të janë njërës të lasën, dhe njëri prej njërës të cilët shkruarin kur amin, të kohërë për janë sërëm, për janë ka pas një komision që qoj komision një shkrimit të kur amin. Për janë e thosht e fjallin e Zotit, dhe Muawija në tretë të tjerë e shkruarin fjallin e Zotit, se që ato është për janë njërës të lasën. Dhe kjo është një përshkaqje që shija të sot pësë, se Kurani nuk është i vërtetë, që Kurani që kemi sot ne. Pse? Se të nga ka shkut Muawija, pa pa të shkut Muawija, së është i vërtetë. Kjo është një përshkaqje që të thonë, se Kurani nuk është i vërtetë. Se të vërtetë sa ka shkut Muawija, dhe Muawija ka qenë armik, thonëzër. Ne të një thonë, sa të thonë armik, a shqeqarë, i Aliju të rëtë Allah të Arabu, do thonë se Kurani që sot është nduar duaja, nuk është ai që është që i ka zbitur Muawijën sasë, po Kurani vërtet është tre fish më i madh ose katër fish më i madh se Kurani që i ka zbitur Muawijën sallallahu alaihi wasallam. Do të thonë ndonjëri po është vërtet se ka për shijave që kanë këtë fjalë, me po këto që janë sot, që kanë pushtetin një anë nuk janë të tillë. Ky është mashtrimi i radhës. Absolutisht. Imami i tyre, Al-Fudhaili, jo ky që është gjallë në Hamani, po imam fashë vërtet në Burçonë. Ai ka shkruar me dorën e tij, librat e tij dhe thotë: Sahabët e kanë ndryshuar Kur'anin. Kjo është fjala e tij. Unë e di që jo të gjithë shijat janë kështu. Ka shumë grupe shijash që janë afër e Sunnit dhe ka për tyre që jetojnë në sot këtë ditë. Në Irak, për shembull, ka shumë grupe shijë që janë afër e Sunnit. Ka pas deri dikur në Yemen grupe shijë afër e Sunnit. Me pa ato që sot kanë pushtetit dhe propagandimi rafidhi sot e kanë mbytur e zhënetin e kanë mbytur atë i kanë mbytur ato degët dhe degëzimet ose ato sekte shiite që kanë qenë afër e zhënetin. Atëherë, pushtetit pra ka pas Jezidi, biri i Muawijës dhe kjo nëna është nuk ka urdhëruar për vrasjen e Husejnit, ka thënë mastin në namazë. A i Aliju atë nga që i tre për i pushtetit dhe nga që Husejni nuk pranohi që karvane njëse i cjetit për në Damas, atëherë bërë një cjetit tjetër, Zotit i dhënë atë që e ka merituar, si pa të shime ka qëtë, atë që ka merituar nga Zotit i gjithësit.